Të gjithë maturantët në vendin tonë për të cilët ishte parashikuar data 24 qershor për kryerjen e provimit të lëndëve me zgjedhje, tani me urdhër të Ministrisë së Arsimit provimi do zhvillohet një ditë përpara, që do të thotë me datë 23 të njëjtit muaj. Një gjë e tillë ndodh për arsye të shtyrjes së datës së zgjedhjeve, me 25 qershor pasi shumë shkolla të cilat janë qendra provimi, janë edhe votimi. Me një urdhër të Ministrisë së Arsimit me datë 19 i pesti, është bërë një ndryshim i datës provimit me zgjedhje. Nga data 24 qershor, bëhet me 23 qershor. Arsyeja është sepse u ndryshu edhe data e zgjedhjeve dhe për arsye që shumë shkolla janë jo vetëm qendra provimit, po janë edhe qendra votimit, atëherë duhet lirohen ambientet 24 orë përpara për më bazë zgjedhjet normalisht, atëherë do të spostohet pra data e provimit, do të bëhet me 23, çdo gjë do të bëhet sipas rregullores, nuk do të ndryshojnë asnjë gjë, thjesht ndryshon një ditë nga 24-23. Lajmërimet janë zjerë qoftë në faqen e Ministrisë Arsimit apo në faqen e Darit, njëkohësisht edhe ne i kena lajmëru shkollat në rrugë zyrtare pra me email. Çdo gjë është në rregull. Në qytetin e Shkodrës janë rreth 2500 maturantë të cilët do t'i nënshtrohen provimeve të maturës shtetërore dhe gjithçka po bëhet gati për mbarvajtjen e këtij procesi të rëndësishëm për përfundimin e arsimit të mesëm.